Vdes truproje Ramës. Ministria e Brendshme i përgjigjet me një herë Berishës dhe zbardh të vërtetën e turpshme. Ish-kryeministri Sali Berisha nuk ndalet me denoncimet e qytetarit digital, duke i marrë si të mëshëna. Berisha shkroi se një nga bodyguardët e kryeministrit Edi Rama ka ndruar jetë dhe tjetri është në gjendje të rëndë. Ish-kryeministri e lidh këtë me incidentin që ndodhi në Librazhd, ku eskorta e kryeministrit u sulmua nga protestuesit dhe në përpjekje për të devijuar rrugë, preku një nga bodyguardët që po vraponte drejt makinës. Mirpo menjëherë pas këtij denoncimi ka ardhur reagimi i Ministrisë së Brendshme, e cila e ka përgjigjeshtruar në mënyrë kategorike, deklarata e plotë. Ministria e Brendshme hedh poshtë me neveri in situatën e turshme të publikuar sot në disa media për kinse humbje jete apo plagosje të truprojave të kryeministrit gjatë provokimeve nga disa protestues të Partisë Demokratike në Librazhd, më datë 13/6/2019. Nuk ka pasur kurfarë problemi me jetën dhe shëndetin e truprojave të kryeministrit gjatë veprimtarisë zhvilluar në Librazhd, apo në qarqet e tjera të vendit gjatë këtyre ditëve. Ministria e Brendshme fton median e përgjegjshme dhe opinionin publik që të jenë shumë të kujdesshëm me insinuata të kësaj natyre halucinante, të cilat kanë shpeshherë të njëjtin burim dezinformimi dhe që synojnë vetëm një gjë, krijimin e një klime pasigurie dhe paqartësie në vend. Ministria e Brendshme i kujton opinionit publik se nga i njëjti burim që ka publikuar së pari, insinuatën e sotme, vetëm për para pak ditësh u përhapën trillime monstruoze që synonin të kompromentonin policinë e shtetit dhe t'i ngarkonin asaj paturpësisht përgjegjësinë për goditjen e dy protestuesve gjatë protestës së datës 2/6/2019, të cilat u provuan botërisht kishin ardhur nga protestues të tjerë. Ministria e Mbrojtjes fton mediat që kanë publikuar këtë insinuat kaq flagrante dhe në shpërfillje të plotë të parimeve profesionale gazetarisë që të distancohen nga praktika të tilla që përgjinjështrojnë njoftimin e dhënë dhe të marrin masa që në të ardhmen të mos ndodhin më raste të ngjashme dezinformimi.